kur i me bjerë më katakuar dhe më pasi unë shkova me bashkëshortin tim në kohën e fejesës dhe kemi marrë një mbëlsirë të dyja, dikur ka qenë atë teatri operës dhe baleti, kati i tretë nuk ka qenë si që sot, po ka qenë një pasticheri, ata që e njojnë Tiranën e dinë, dhe vira ime ullëm të dyja bashkë dhe më thotë mua tani duhet të bëj një bisedë, thotë. Vjera ime mbaruar në Mos, ka ardhur një nga personalitetet e fushës e të ekonomisë dhe kuptohet kishe të tjera tradita dhe marrë me një kulturë shumë të madhe. Dhe më thotë, çdo gjë që do ndodhim në shtëpinë tonë, thotë, do varet nga ne të dyja. Si me ndonë ti që ne të rrim, si nuse dhe vjerë, apo si vajzë dhe bi? Këtë e për duke ngrën këtë ëmbëlsirën. Duke ngrën këtë ëmbëlsirën. Tani unë isha me autobusë. E regullës. 18 vjeqë, 19 vjeqë kam që unë në atë periudhë këmë për këtë bisedë. E doja shumë, mamaja ime e donë të shumë vjerën e saj, me gjithë që nuk jeton të me të, dhe ishe transferuar dashuria, dhe gjithë mund të dhe që është nevojshme në mardhënje dhe në raportet. Dhe unë e shofë shumë me vëmëndje dhe i them, po nuk ti që të them, i thash. Po unë mendoj, i thash, që varet në dorën tuaj si o të zgjidhni. Nëse do jemi si vjerë e nuse, kam përshtypi, i thash, që do fitoj unë dhe ju nuk do ndjeni mirë. Po nëse do jemi si nënë e bi, i thash, gjithë gjithë do a keni ju, sepse gjithë gjithë që ju do më thoni, nënë a bi, si do që tjetë, e shikon me këtë sy. Dhe që nga i moment, unë vjerës time i thjera mami, dhe më erdi shumë natyrshëm që ti thërisja mami, dhe koha të regoj që jetova më shumë me të se sa me maman time, në kuptimin që me maman time ndënja 21 vjeqë, kurse me pjesën tjetër të gjithë jetës gati 30 vjetë, i bëra, jo 30, po 36 vjetë, i bëra me vjerët time, që të regojnë që ajo ka qënë një figur tjetër shumë e rëndësishme që luajti, që ka luajtu një rol të jashtë zakonë. Edhe apërimo të thjesht pikërisht të qënë një të nusë e rejnë një familje. Dhe në fakt e tregon edhe si portret, që ka qënë një grua shumë fisnike dhe një grua shumë sqimatare, si gjirokastrite e vërtet që ishte, por që kur nuk më vuri në vështirësi, dhe ne ka përcuem të gjitha ato që quen barjerat e... Apo sfidat e një bashkëtete brezash. Sfidat e mentaliteteve të ardhura dhe e kufizimeve të cilat në një mënyrë, apo në një tjetër, mund të ishën dhe normale në kuadrë të ides të zhvillimit apo të qasjes.